Dhe që asë nuk dike në aksionet të vetë deputetit apo ministrit, dhe thëmë janë barazvlefshëm, si kur të ishe vetë ministrë apo deputetit, që se janë këto aksionerët e firmës, që ofshin pasiva apo aktiva aksionet. Dhe kush është pyetja agencia atyre? Atyre, në kjusë është ligi, pëse do të shkuar dhe në kështut? Kjusë është ligi, në rrasë është pak, ujë të fëmë. Zonja është deputetet dhe... është përreqen e mandatit deputetet, kërkesa. Në të rrasë e një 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 sa që ligje, thotë që nuk i lejohet një ministri të thotë apo deputet. Ligjet, sepse do të atakojnë ajo në statusin e deputetit. Është mandatin, kërkesa është përtheshje mandatin e deputetit. Tjetër gjë që thonë nga pas, pjesa penale është një gjë po doj po. Iniciuar dhe këtë do të kemi të spaku. Ma dhe ministra më vonë po doj po. Por, prandaj po them, rasti konkret apo flasim për rreshtin e mandatit. Do të thonë që mos i ketë mandatin e deputetit. Po. Do të kuptoj, sapo thatë që ligji emërton konflikt interesi këtë rast, po. Ok, atë përse, thjesht për pyetje, jo? Përse në rast është orientuar partia e PD-s tek statusi Olga Gjashkës si deputete, dhe nuk orientohet tek statusi saj si ministre në rast janë ashkalon kështu do. Është njësoj edhe për ministrin, në rast konkret këtë ligj. Barazvlet, është pak a shumë barazvleshme, sa detajet vogla diferenca, nuk bën diferencë. Atëherë pse ngatrohemi kështu do? Pse nuk ke një ligj që thotë është një ministre që ka është për interesi, pikë mbaroj çështja dhe gjykohet. Do të kuptoj kanë juridike. Po, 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 prapë deputetët. E njëjta gjë është. Ne po heqim mandatin deputetit, si rregull tani. Ai mund të mbasi mandatin dhe Rama mund ta mbajë ministrin sërish, është vetëm politikë e tij. Kemë edhe një vërtetim në rastin konkret nga gjykata kushtetuese që jemi në konflikt interesi, nëse ishet mandati. Ne shakojmë më thjesht në rast nuk e di çfarë mendimi ministri nuk ka mandat. Në mënyrën se sipas. Ti thua pse nuk e godet në spak PD-ja? Po, kjo është... Nuk kjo është që se ne ke ta konë spaku ta një të veprojë, se që do më të një. Ne kemi një probleme me këtë pjesën, se nuk e këtë detë për dëja në spaku. Spaku do të veprojë vetë, s'ka nevoj për të kalëzuar njëri. Spaku këtu jeton me neve. Në një një televizor që shojnë e shef dhe spaku, një dhe të lejme që e zënë e rezot dhe spaku, dhe këtë vendime e shef dhe spaku, si që kemi parë neve. Ska nevoj për kalëzimin në studi që të futët në veprim. Madje spaku nësë veprimit kryesisht për gjithësisht. Po, Genci, po, po. Se të akord, në shikoni në gjitha emisione që bëjmë pikërisht, kjo pionin publik që sot është i nxehur, me vetë, është pikërisht, po i nxehim spaku të fytyrë, gjitha afere që nuk po i prek. Po. Senatorët, kjo historia lek dhe ke... Këto afere janë kalëzuar dhe prapë se ka prekur spaku. Ja, përse, sot, një minut, opozita sot shkon dhe nga tronë publikun, me gjera kaq ndërlikuara, dhe të ufratë shumë ndërlikuar, gjë kështu dhe. Kë ke pare të tjarë, ori do të spak. Kjo është në konflikt interesi, është penale, pëse nuk gjykoni.